إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Skadi shem që Allahu dhul gjilal Kur'an për thot e jam ma'dudat. Ditë e Ramazanit janë ditë nëmrume. Edhe sot pra përbohat 1/3 e Ramazanit, qka shkoj që se cilin për neve nëse e vetë të dhvallaj se di ku shkun këtë ditë. E për mesin e 2/3 që Allahu dhul gjilal në e pëshëndet që me e kry këtë obligim që ashtu që është razi Allahu ati në e koqë një falë. Vëllazën, nuk du me morë shumë kohë prej kohës ju, përvec se du me spjegu një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të cilin hadith ata të cilët mirën me shkencën e hadithit përthojnë nuk ka shumë i fortë, po kuptimi i këtinve hadithit forcohet me hadithet tjera apo me ajetit tjera të cilat Allahu dhul gjilal i ka përmenden për agjërim. Po thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, erën e cila del prej gojës e agjëruesit, e cila erë zakonisht nuk ka e mirë, kur e ngojnë anadhën i ka një cilin atë muajt Ramazan, edhe nuk ka hongë, nuk ka pi tanë ditën, ajo era pimrena barkit i vjen dhe thot e keqe. Për neve është e keqe, ndërsa për Allahun dhul gjelal është më e mirë se sa era e miskit. Dhe thot, era gjirusit, shka del dhe thot pi barkit tina, ta Allahun dhul gjelal është më e mirë se sa era e miskut. Inshallah Allahun dhul gjelal ishtë problem. Tregohet për Musën a.s. Kër e ka urnu Allahu dhul gjilal për me shku dhe me morën të vratin pikëzimit, Musa a.s. pas ka agjinu një muaj Ramazan, edhe mas një muajt e pas ka prishë Ramazanin e me lasit i pas ka thonën ah sa era e mirë ka ardhë gjatë këti muajt e sot të pas ka ndru era. Ha? Dhe thot qajo era shka i ka dalë pi gojës dhe thot Musës a.s. e ka ndi me lachet e masën e Musa shka ka bo i ka vazhdu edhe 10 ditë tjera e ka mojnë dhe thot Dhulkadir e masën i ka bo edhe 10 ditë Dhulhijgjës i ka gjinu për shka që për mjarë era e mirë gojës tina të këtërë të sa Allahu dhul gjelal ja ebë dhe thot të vratë qështu dhe thot ashtë edhe era e cila del prej gojave tona, e cila erë na kure nina nuk na bo qefi, ama ta Allahu dhul gjilal është më e mirë se sa era e miskut, ishalla Allahu dhul gjilal ju shpërblem. Punën e dytë të cine ka përmen, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hadith shka, që me laqet bojnë istigfar për neve. Qka të me thonë fjale istigfar? Kërkojnë falje për neve, për paramandinës Allahu dhul gjilal, të cilat me laqe janë matë mira se na, të cilat nuk bojnë gabim, të cilat i qojnë ven urnat e Allahut ati në i kosh mi fal, e këto kryesa për hatër të Ramazanit tanë, të cilin dhe thot tje të agjinue ditën, edhe për hatër të namazit të cilin dhe thot tje ban natën, këto kryesa bojnë dua për ty. A dini se qka dhe me thonë kjo? Ashtë një hadith pak ma i letë se ki, apo pak me kuptim ma të vogël se ki, kur ti bandoa për një vlaun tanë, dhe thot ti si në gjunahqarë, bandoa për një vlaun tanë, Allahu dhul gjelel, gjuhën tane e ka vnu të gjuhën e atina vlavit tanë, dërsa gjuhën e jote të ajë nuk ka gjunahë. E Allahu dhul gjelal e pranon këtë lutje, e me laqet, thonë edhe për ty qashtu.
edhe për ty qashtu, edhe për ty qashtu. Qashtu të qish lutesh ti për një vllahun tënë, me laqet, bojnë dua për ty. Janë dhe thot lutje e thjesht, e mos të folmi, kur njeri dhe thot është me agjerim. Ha? Një vepër e shenjt, e madhe shumë, shka që me laqet e Allahu Dhul Gjelal, bojnë dua për ty edhe për veprat e tua të cilat ti e ti bon, inshallah Allahu Dhul Gjelal pranon lutjet e melekve të cilat i bojnë për agjeruesit, inshallah Allahu Dhul Gjelal në ka plon me rahmetin dhe mëshirën e ti. Mas kësaj në avdhezën, shka vjen? Ska dyshim që vjen gjenet. Nëse edhe me laqet bojnë dua për ty, atëherë pra, në kohë për hajë gjeneti Allahu Dhul Gjelal, të cilin gjenet, Allahu Dhul Gjelal për fol me ta, për thotë, o gjenet, a e zbukuru hala ta man sa duhet për robërit e mi, të cilin dhe thotë i kanë lanë krejt, qefet e dunjojës, e kanë lanë edhe hajën edhe pijen, për me madhnu e muë. E Allahu Dhul Gjelal e zbukuran gjenetin për ka, për agjeruesin, inshallah Allahu Dhul Gjelal, na i sjell përfundimin e hajrit edhe të mirë. Po mas kësaj na çka është? Mas kësaj na vëzën Allahu Dhul Gjelal po don me na i lehtësu agjerimin. Qysh po don me na i lehtësu? Po don me na i lehtësu që shejtant i ka vënë në pranga. I ka vënë në pranga për shka që në këtë muj mës me ardhen dhe thot shejtani edhe me na bon vezvese. Edhe me na largue prej adhurimit të Allahu Dhul Gjelal. Pse se arma ma e fort e shejtani qka ashtë? Vezvese. Për këta syu ashtë prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me knu e ledhi ju vezvisu fi sudurin nas min el gjinneti u en nas. Surja e fundit dhe thot në Kur'an, kur qohë sabah është mirë me knu një atëreher, po edhe kur përfondon dila, kur përfondon dita me knu një atëreher, për shka? Për atë arsye se lusmi për Allahu Dhul Gjelal, që Allahu Dhul Gjelal me na mbrojt prej vesveseve të shejtanit, se shejtanit s'ka kallash, as nuk ka shpat, as nuk ka thik, as nuk din me u përla. Dhe thot ai shka din veç vesvese me na bëhe në përkokat e tona. E Allahu Dhul Gjelal i prangos, për shka? Për mes me na bëhe vesvese në agjerimin tonë. Edhe e kini po, subhanallah, qaj shka agjeron, as njëherë nuk i vjen në përmen, hajbe ta prishi sot, ose ta baj sot një qef. Po për kundrazi, dhe thot, ashti bindur në atë agjerimin e vetë, edhe kur të vjen fundi, dhe thot, me bon iftar, qka thot? Thot, elhamdulillah, Allahut, qka më dhash net, edhe e kalova edhe këtë dit. As njëherë, dhe thot, nuk i vjen shejtani mi bon vezvesen këtë adhurim, pëse se e kam shel, Allahu atin e kosh mi falë. Ama të adhurimet qera, jashtë Ramazanit, atë mojë Ramazan, a mësë të mojë. Atë falëna, a mësë të falëna. Atë pëshoj edhe pak, a mësë të pëshoj. Ama në Ramazan, dhe thotë kjo punë nuk ka. Po për kundra zi, besimtarin është falënderus dhe Allahu Dhul Gjelal, pëse se Allahu ja ka prangosë shejtanin, e inshallah Allahu Dhul Gjelal në të na përpjek me ta. Mas kësaj në ashka vjen, o vlezen, s'ka dyshim që vjen shpërblimi. E ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shpërblimi i agjerimit është në ditën e fundit të Ramazanit. Kur ka thonë kështu, sahabët i kanë thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mësabe dita e fundit, nata e kadrit, ha? Dhe veke masi shpërblimi është, mësa nata e kadrit, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo, po njeriu, kur punën, e sos punën, a i gazda, ja pa ja gunë, hakin. E a ka zotni matë madhë se Allahu Dhul Gjelal. E a ka shpërblyjes matë madhë se Allahu Dhul Gjelal. A din me pagu dikush ma shumë se Zoti, nuk din kërkush. Ashtu që me ditën e fundit që ka e bitisna dhe të Ramazanin, shpërblimin e kina të Allahu Dhul Gjelal. E isha Allah Allahu Dhul Gjelal na shpërblen për këtë mund të cini jemi duke bo në emën të Allahu atina i kosh më falë. E njëherë Allahu Dhul Gjelal ju dhafë shëndet, juve dhe familjeve të juj. Ata të cilët janë të smut, inshallah Allahu Dhul Gjelal i shëron. Ata të cilët janë të burgos, pa faj, inshallah Allahu Dhul Gjelal i liron. Ata të cilët i këna përcjel në ahiret, inshallah Allahu Dhul Gjelal i ban merhamet. Lus Allahu Dhul Gjelal me nabon prej atyre me të cilët e është razi. E kulu kauli hadha, wa staghfirullahi li wa lakum, wa akhiru dawana, enilhamdulillahi,
رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Vëllezër të dashër, myjde, shumë myjde e madhe për ata të cilët agjerojnë. Myjde, hala myjde ma e madhe për ata të cilët mundohen edhe natën me banë ka dini reqate na file të ravis. Myjde, hala myjde ma e madhe për ata të cilët mundohen që me shkepën iftar këtë mujt madhë të rahmet. Myjde, hala myjde ma e madhe për ata të cilët mundohen me lexu fjalët e Allahut dhul xhelal, të cilat fjalë Allahu dhul xhelal ja ka nisën zbritjen në këtë muaj të Ramazanit. Myjde, hala myjde më e madhe për ata të cilët e kanë shtrinjë dorën e pajtimit edhe janë pajtuar me vëllezërit e vet. Myjde, hala myjde më e madhe për ata të cilët mendojnë për fukarat se a kanë çka me hangër në për sofrat e tinve apo nuk kanë. Të gjitha këto të mira janë tek i popull. Të gjitha këto të mira janë të këto ftyra të ndryshme, të cilat sot i kanë lënë këto obligimet e dunjohes për më ardhme madhnu Allahum dhul gjelal. Inshallah Allahu dhul gjelal ju pagun me shpërblimet e tina të pa funta, pasi që gjdo vepër e ka shpërblimin me preashtim tre gjonave, janë pa kufi. Puna e parë që kanë sabri, e pa sabrës mundës me agjinu, e dyta është agjërimi, edhe e treta është qaj i cili ja ka thi kamën shejtanit edhe është pajtu me vllahun e vet. Lusë Allahun dhul xhelal me ju shpërbly me shpërblimet e tina të pafunda. Për me na shpërbly Allahun dhul xhelal është edhe një kusht, aja është me qu salavat bi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në këto momente kur Allahun dhul xhelal pranon lutjet e besimtarve, qojna pra salavat bi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, salavatit më të zgjedhura të cilat janë salavati ibrahimie, të cilat janë Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salajta ala Ibrahim fil alemine, inneke hamidun mejid, Allahumme barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barekta ala Ibrahim fil alemine, inneke hamidun mejid, Rabbena zalemna enfusena, fe ilem tekfir lena wa tarhamna lenekunenne minel khasirin, inna Allah ya'muru bil adli, wal ihsani, wa ita'i dhil kurba, وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يئذكم لعلكم تذكرون.